ndërruar jetë vite më parë, ai tha se nusja e djalit të tij kujdeset për të si të ishte babai i saj. Ai tregoi se asnjëherë nuk ia ka prishur qejfin Sadikut. Ai e konsideron gabim ato nuse të cilat nuk kanë dëshirë që të qëndrojnë me familjen e burrit. 19 vjeçar kur i kom bo jam martue. 19, 20 shtu. Ja, më kanë zonë nusën. Më kanë zonë, më ka njoftë ajo, do më thonë se e ka pas edhe motrën aty në mahallë, edhe e kom zonë, kom rrnu me to 44 vjetë. Ajo më ka dek në 2006. Që tash. Po mirë, e kom rejën, tash të kjo më këshyrë, kjo shumë më këshyrë si kushër. Ma si kush s'ka. Për nashta nuk do, do kjo jemja, nuk e kom hetu që jo asisuj. Kjo është njeri që s'ka hiq. Po, valla. Edhe ma mirë më këshyrë. Se më pas babë. Kur fjalë të keqe pi saj s'di. Që 18 vjetë sa orë kjo, unë veç mirë me to kemi shkue, më ka këshyrë, sikur më pas babë, se edhe babë edhe kësaj i ka dek. Edhe nona i ka dek, e unë një qikë e kom, Edhe dy gjem. 13 vjetë s'kom pas hiq. Fëmijë. Mas 13 vjetë e kom qikën. Martume është një paqeni zonën në Sllovicë. Jo, jo, kjo është e atybe. Vallahi kurr. Kurr fjalë të keqe me këto ndru nuk kam. Vetë mirë. Vallahi s'po donë, po ato kanë gabim. Se unë një natë, kur shkon kjo të dvetë, ja i merr fëmin, për shembull, unë e kam edhe djalin, edhe burrin e kësaj. Do më thonë që djalë që e kam që është e ka këto, o ma i vogli. Djalin e madh e kam në Gjermani. Qikën e kom martu ma që, edhe kjo sa për me mua o sjell mirë, gjithmonë për së orë që 18 vjetë më letë ka, për stubllën e për që një zonë, stublla ujtë, se dy stublla janë. O respekt familje, unë e kom që tre edhe që të gjallë, njënin gjallë e kom Gjermani, unë me këtë tre kur fjalë të keqe në rrugës kom. Që 20 vjetë o këto, jo. Duke parë që viteve të fundit po ka ikje masive të të rinjeve nga vendi, Sadikut nuk po i duket mirë, edhe pse ky vetë kishte qenë në mërgim për një vjet. Ai e konsideron se papunësia në vend është arsyeja se pse të rinjtë po joshen që të marrin rrugën e mërgimit. Me lëshimin e vizave, ai tha se të gjithë do të ikin dhe do të na marrë malli të shohim dikë duke ecur nëpër rrugë. Po mendoj për këta të rit, se edhe unë jam konë jashtë vendit një vjetë, kom nejtë, në Francë. Për këta të rit që po dalin po lëshojnë vendin, unë po mendoj që jo mirë. Vendi yt nuk të bëhet i kërkuj sikur i yti. Se në vend tonë mirë. Do më thonë buka krypa në vendin tuj ose mjolta në vend të huj. A po shkojnë në Gjermani, po shkojnë në Zvicër, po shkojnë të Zvicër në shkëp, shëmër, Zvicër në Zvicër. Ajo nga që, a vendin tonë, pe lshojnë gjinja. Se nuk ka punë këtu. Për atë arsye, pe lshojnë se punë, jo, nuk ka.